Shpërblimi i fundit për veten ishte një seli e re, kështu e nis artikullin BBC duke komentuar zhvillimet e fundit në Shqipëri, lidhur me një vendim ende të fshehtë të qeverisë në ikje. BBC thekson se përpjekja për të transferuar selin e Partisë Demokratike në shtëpinë qendrore të ushtrisë shkaktoi inat dhe protesta tek ushtarakët. Koalicioni qendrës së djathtë, i cili ka qeverisur vendin prej vitit 2005, do të vazhdojë të jetë në pushtet deri në fund të këtij muaji, pasi humbi në zgjedhjet e 23 qershorit. Një javë më parë, qeveria në largim vendosi të firmon skalimin e shqupit në ndërtesën e selisë së re të Partisë Demokratike. Shkrimi i BBC-së sqarohet se është bërë duke u bazuar në shkrimet dhe lajmet e dhëna nga mediat vendase. BBC citon një ish ushtarak, Mikado Shako Hoxha, i cili tregon rëndësinë që ka shqupi për historinë e martirëve dhe veteranëve të ushtrisë shqiptare. Gjithsesi, shkruan në fund BBC, ish ushtarakët nuk kanë pse të shqetësohen sepse ministria e re e mbrojtjes ka deklaruar se do ta kthejë mbrapsht ndërtesën për ushtarakët. Por kjo çështje nuk ka kaluar pa vëmendjen e ndërkombëtarëve. Nga Tirana, ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri, Etore Sekuj, tha se debati mbi shtëpinë e ushtrisë po monitorohet nga Bashkimi Evropian. Now, the issue of property rights, as we depict in the progress report, in the European Progress Report, is a bit different. Çështja e të drejtave të pronësisë, ashtu siç ne e kemi parë dhe shprehur shumë herë në raportin e progresit, është një çështje më ndryshe. And on this issue, the issue that you mentioned, we are obviously following the case. Dhe për këtë çështje, çështjen që ju përmendet, ne natyrisht po e ndjekim atë nga afër.